Komuniteti musliman i Shqipërisë ka vlerësuar familjet e lazaratëse jo kultivuese të bimëve narkotike. Kreu i këtij komuniteti Skënder Bruçe ka zhvilluar një vizitë në fshatin Lazarat, ku kontaktoi me 40 përfaqësues të atyre familjarëve lazarat që nuk ju bashkuan masivizimit të mbjelljes së bimëve narkotike. Fillimisht Bruçe ka vizituar xhamin e fshatit, ndërsa është takuar dhe me kreun e komunës së Lazaratit Dashamir Aliko, si dhe besimtarë të tjerë të komunitetit musliman Lazarat. Bëj thirrjen nga ky vend gjithë banorëve të Lazaratit të lënë pas të kaluarën dhe të përveshen punëve të ndershme për të krijuar mirëqenien e tyre në mënyrë të ndershme të ligjshme të familjarëve të tyre, sepse çdo gjë e ligjshme është jetë gjatë, çdo gjë e paligjshme është jetë shkurtër. Këtë ata që prodhonin dhe provuan shumë mirë. Gjatë fjalës së vet, Bruçe ka shprehur dhe mbështetjen për banorët e Lazaratit dhe zhvillimin e fshatit. Kanë mbështetjen tonë dhe ky shembull pozitiv le të gjejë një gjithë përfshirë në gjithë banorët e fshatit të Lazaratit, ku të ketë mundësi që edhe ky imazh negativ që është formuar për këtë fshat, domethënë me vizita të tjera ose për të ndikuar që këtu të ketë edhe një investim që të gjallërohet edhe ekonomia e fshatit, të ketë një mundësi më ndryshe për të kontribuar, për të investuar. Edhe ky shembull pozitiv të marrë një gjithë përfshirje që të zbutet sa të pak imazhi negativ që fatkeqësisht kanë shqiptarët për Lazaratin. Përgjatë vizitës së Bruçe në Lazarat është gjendur edhe një grup xhirimi i rjetit më të madh televizivit të Katarit Al Jazeera. Përfaqësuesit të këtij grupi xhirimi kanë pranuar se ardhja e tyre në fshatin Lazarat ka për qëllim realizimin e një dokumentari i cili do të ketë në epiqendër Lazaratin e pasndërryrjes së policisë së shtetit.